Ndërruar shkues, mirë mbrëma, po fillojmë edicionin informativ të orës 22 në RTK. Ish-krye parlamentari Kadri Veseli do të vazhdoj të mbetet në paraburgim në Hag. Gjykata apelit në dhomat e specializuara e ka refuzuar apelin Kadri Veselit e ndaj vendimit të gjykatës procedurës paraprake për mbajtjen e tij të mëtejshme në paraburgim. Apeli ka marrë vendim të ejtën për të refuzuar tërsisht apelin e Veselit. Ish-kreret e UÇK-s Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi e Jakup Krasniqi po vazhdojnë të mbahen në paraburgim në dhomat e specializuara në Hag. Ministja e Drejtësisë Albulena Haxhiu është takuar me kryetaren e dhomave të specializuara në Hag, Ekaterina Trëndafilova. Gjatë këtij takimi zyrtar është diskutuar lidhur me punën e gjykatës, rregullat e aplikueshme, transparencën, ndihmën juridike falas, si dhe çështje të tjera me rëndësi që përfshihen në mandatin e dhomave të specializuara. Kjo është dita e tretë e vizitës zyrtare të ministres Haxhiu në Hag, e cila ka takuar ish pjestare të UÇK-s. Jakup Krasniqi, Recep Selimi, Hysni Gucati, Nasim Haradinaj dhe Pjetër Shala. Pjesë e delegacionit shtetror në Hag, ishte edhe kryetari Komisionit për Legjislacion në Kuvendin e Kosovës, deputeti Adnan Rustemi. Ai ka dhënë detaje të takimeve që i kanë zhvilluar gjatë 3 ditëve në Hag. Sot përfunduam vizitën zyrtare në Hag, gjatë saj vizite traditore ne kemi pasur një mori të takimeve, duke filluar takimet me 5 ish ushtarë të UÇK-s që përmban në qendrën e paraburgimit, ku nga afër jemi njohur me kërkesat të gjendjen e tyre, trajtimin e tyre e kështu me radhë. Ndërkohë sot kemi pasur edhe 3 takime të ndara, duke filluar me kryetaren e dhomave të specializuara, ambasadorin holandez për organizata ndërkombëtare dhe avokatin e popullit pranë gjykatës speciale, ku kemi adresuar çështje të ndryshme të rëndësishme. Kjo vizit dëshmon përkushtimin e institucionit Kosovës për garantuar proces të drejtë, transparent pranë gjykatës speciale. Në Lubenic të Pejes, 23 vjet më parë, forca serbe vran mbi 80 civil shqiptar, gra, pleqe, fëmi. Masakren e Lubenicit e kanë përkujtuar krerët institucional dhe lider të partive politike, të cilat ka një mesazh për bashkësinë ndërkombëtare, që të vijen para drejtësisë ata që urdhëruan gjenocidin ndaj popullsisë shqiptare. 23 vjet pas, Magjon Ali Mehaj, njëri ndër të mbijetuarit e pakt nga masakra Lubenicit, ende e ruan kujtimin e trisht të 1 prillit 99, kur forcat paramilitare serbe, pasi kishin rrethuar fshatin në orët e para të mëngjesit, i ekzekutuan barbarisht 71 shqiptar në mesin e të cilëve edhe gra 7 zëna, pleq mbi të 90-at dhe fëmi të moshës 2 vjeçare. Ka thonë, kret mi po shkatu këta. Ne i kanë kësi të shi. Armët, ndoje mira për tokë, ndekun, atër une diploma më kanë marrë në komë, jëmë vëzu, jëmë ratë në tokë aty, edhe ja kanë njësë aty këtu të këqyrë a është metë kush gjallë, se edhe urë në nëjë tha asë një të gjallë në smilonë, qëlloj një farë si vi aty katunit aty, që aty më zutë është më kanë rallë ku fumat për sipër. Edhe i kanë nëllë burat, djemë tri gjithë, edhe ta më në mirë, pa e lëqu fshatin ka fillu ekzekutimi. Në 23 vjetojnë e masakrës e Lubenicit për të ndëruar kujtimin e të rënëve, erdhen edhe përfajsues të institucioneve më të larta vendore të cilët kërkuan zbardhën e së vërtetës dhe vendosin e drejtësisë. Shumë familjarë që i takuam sot këtu kanë humbur më të dashurit e tyre, disa e kanë humbur gjithë familjen e tyre, si që thash u kemi borç për tërë jetën, por në të njëjtën kohë është obligimi ynë institucional që asnjëherë mos t'i ndalim për pjekje tona për drejtësi. Pa gjakun e derdhur të tyre është e pamendushme liria në të cilën po rriten tash pasardhësit edhe fëmijët e familjeve të cilët i kanë përjetuar tmerrin e pushtuesit sërbë. Lubenici është ndërvend banimet e paktet të Kosovës që brenda harkut kohor prej 11 muajve përjetoj 2 masakra. Më 25 maj 1998, forcat serbe pushkatuan 9 burrat e këtij fshati, ndërsa me 1 prill 99 vran dhe masakruan 71 shqiptar të paarmatosur.
Kryeministri Albin Kurti në përvjetorin e masakrës së fshatit Lybenic të Pejës ka shkruar se serbët i ekzekutuan mbi 80 persona në mënyrën më mizore, ku në mesin të masakruarve kishte burra, gra e fëmijë. Kurti deklaroi se më 1 prill të vitit 99 në orët e hershme të mëngjesit, një sit paramilitare serbe të udhëhequra nga grupi Çakejt rrethuan dhe më pas hynë në brendësi të fshatit Lybenic të Pejës. Ai tha se drejtësia e munguar e bën dhimbjen edhe më të rënd, por ata nuk do të harohan. Përgjegjës për masakrat e kryera në Kosovë ka qenë shteti serb. Qëndrimi i politikanëve serb ndaj Kosovës nuk ka ndryshuar as në prag të zgjedhjeve të 3 prillit. Kosova ka qenë temë diskutimi edhe në fushatën zgjedhore nga shumica e kandidateve për deputetët e madje edhe nga kandidatët për president. Analistët në Serbi thonë se kjo po ndodh vetëm për vota. Asgjë e re në lidhje me qëndrimin ndaj Kosovës nuk ishte parë gjatë fushatës zgjedhore në Serbi. Të 8 kandidatet për president të Serbisë, si dhe shumica dërmuese kandidatve për deputet, kanë të njëjtin qëndrim që nuk shkon për te i kushtetutës së Serbisë, e cila Kosovën e njeh si pjesë të saj. Gjithashtu, asnjë kandidat nuk tha se marrëdhëniet ndërmjet Serbisë dhe Kosovës do të rregullohen përmes një marrëveshje normalizimi. Zërat e pranimit të realitetit janë të paktë. Ne kemi deklaruar se Kosova është e pavarur de facto nga Serbia. Kjo është diçka që po përsërisi me vite e që sot është një qëndrimi vetëm, ndryshen nga kandidatet për president dhe për deputet e që janë 50 nuancat të së djathës. Nuk ka shumë ndryshim në Serbi, tha Olenik. Kosova nuk ishte drejt për drejt teme fushatës zgjedhore. Kandidatet foljen për atë qështje duke përsëritur qëndrimet e njohura të cilat sjellin vota. Sociologu Zoran Gavrilović shpjegon se shumica e politikanëve në Serbi asgjë nuk kanë lexuar marrëveshjen e Brukselit dhe nuk dinë çka po ndodh në procesin negociator. Politiçari i straha od javnog mnjenja. Nga frika e opinionit publik, politikanë anashkalojnë këtë temë. Kemi një përsëritje të termave për marrëdhëniet e qëndrueshme ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Kosova është një patate nxehtë për fushatën elektorale dhe për këtë po përsërisen gjërat që nuk kanë më themel në realitet, tha Gavrilović. Siç vlerësohet, Kosova po keq përdoret me vite, ndërsa vetëm metodat po ndryshojnë, dhe se qëndrimet e pandryshuara për Kosovën pengojnë për parimin e shoqërisë serbe. Ndryshe nga 8 kandidat për presidentin e Serbisë, 3 janë për antarësim në Bashkimin Evropian, të gjithë për bashkëpunim me Rusinë dhe Kinën, dhe asnjë për bashkëpunim të pakushzuar me NATO-n. Zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi ka bërë të ditur se takimi i radhës mes grupeve punuese për targat nga Kosova e Serbia në Bruxelles do të mbahet të njëjtën. Bislimi ka treguar se një tjetër takim do të ndodhë më 20 prill. E që ka ndonë në Bruxelles është që palvi janë dhonë alternativat të ndryshme, të cilat nuk është mirë me u diskutu për momentin se mundën me ndiku negativisht në proces, edhe palët detyrohen që brenda këtyre alternativa me zgjedh preferencën e tyre, po duke pas parasysh këto dy principe. Të jetë zgjidhje permanente dhe të jetë në harmoni me standardet dhe praktikat më të mira të Bashkimit Evropian. Kjo në kupton që zgjidhja e cila duhet me u arrit, nuk mundet me qenë vazhdimi situatës aktuale. Me shumë përplasje është përcjellë mbledhja e Komisionit për Integrimin aty ku Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi uftua të raportonte për programin kombëtar për MSA-n. Megjithatë, debati më i madh u zhvillua për ligjin e pagave dhe reformën zgjedhore. Në ditën kur u bën 6 vjet nga hyrja në fuqi e marrëveshjes së parë kontraktuale mes Kosovës e BE-s, Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi ishte për raportim para Komisionit për Integrime. Ndonse ishte i ftuar për të folur për programin kombëtar për zbatimin e MSA-s, debati më i madh u bë për ligjin e pagave. Zëvendës kryeministri u përgjigj kritikave opozitare, duke thënë se projekt ligji nuk është për rritje të pagave, por për rregullimin e tyre. Pagat e kanë një farë filozofie, nuk janë as çështje lloterisë, me hap smokën e me pas ona ka dal paga aty. Ne kemi një numër të madh të mjekëve që po shkojnë Kosovën. Po kanë ikë mjek, kanë ikë gjithmonë mjek në Kosovë, kanë ikë gjithmonë. Po di pse shkojnë mjek në Gjermani? Jo pse u shrit popullsia Gjermanisë, po pse mjek Gjermani ikin prej Gjermanisë. Gjatë u fol edhe për reformën zgjedhore, një kriter ende i papërmbushur i Kosovës. A po kene në një reformë këtë thellë,
apo do të jetë një reform parciale? Në çfarë do rrethone, konsensusi është i domosdoshëm për me garantuar stabilitet. Nuk po kontriboni si lëvizje vetëvendosje që ky konsensus politik të arrijet edhe për çështjet më të rëndësishme që aktualisht i ka kuvendi, siç është çështja e Komisionit Hetimor për Energjinë. Komisioni i Hetimor që është kërku për çështjen e energjisë, premisa ka pasur që qeveria ka bu dallavere. Po tash në çeto është problem pak më thon opozitës po dhe ju pajtoni që qeveria ka bu dallavere ta hetoj. Më fa formu shëndrun interpelancë edhe hymë në pytje detaje, thua që një nga komision për administratë publike. Aty o pole dhe për mos për mbushje në agendës legislative. 19% e programit është zbatu, nuk është fajte opozita, asë të është fajte shumita që keni në kuvend. U pati kodit civil se kush i ka numrat e kush si ka. Agenda legislative nuk është të rari autobuzave, që me thonë të është para pa munis autobuzi për deqenora 9-14 dhe është vëndu dhe një dhejnë. Në fund, komisioni me shumic votash miratoi programin kombëtar për mësan 2022-2026. 1.000 pjesar të FSK-s do të marrin pjesë në ushtrimin Defender Europe 2023, më të madhi në Evropë që do të udhëhiqet nga ushtria amerikane. Ministri i Mbrojtjes Armand Mehaj ka publikuar disa fotografi nga konferenca fillestare planifikuese e cila po mbahet në Sarajevë. Përgatitjet për pjesëmarrjet e trupave tona në stërvitjen më të madhe amerikane në Evropë Defender Europe 23 është njërin nga prioritetet tona kryesore gjatë këtij viti, ka shkruar ministri Mehaj. Rreth 100 zyrtar publik nuk e kanë deklaruar pasuri në afatin e parapar prej një muaji në Agjencinë kundër korrupsionit. Afat shtesë nuk do të ketë, ndërsa për mos deklarim të pasurisë do të ballafaqohen me drejtsinë. Afatin prej 31 ditësh nuk e respektuan 10 zyrtar publik, për të cilët ishte përcaktuar koha e deklarimit të pasurisë në Agjencinë kundër korrupsionit. Numri do të jetë në 100, sipas statistikave të tanishme, por nuk mund të jemi shumë të sigurt para se ta kryjmë këtë vlerësim, para se të japim kohë edhe aplikacionin që janë dërguar me postë të mbrinjtë të ne. Do thotë sepse mund të ketë aplikacionin që cilat janë dërguar me postë, e në qofë se data kur është nisur aplikacioni është brenda afatit, atëherë do të konsiderohet si i afatshëm. Për ata që nuk kanë deklaruar pasurinë, nuk parashihet afat shtesë, por do të ballafaqohen me prokurorinë, njësoj sikur edhe rastet e tjera kur evidentohet deklarim i rrejshëm. Ndonë se gjobat në të kaluarë nuk ishin të larta për shkelësit, zyrtarët do të penalizohen në tjetër formë për shkak të masës dënuese. Pasojat janë shumë më të mëdha se sa që është ajo shuma në euro që ju jepet, do thotë ata në qëse dojnë të, për shembull, të rikandidojnë për të zgjedhur, do të kenë pamundur. Në qëse dojnë të aplikojnë për ndonjë post publik, ku shënohet që nuk duhet të keni vepra penale që keni kryer në kohë të caktuar, do të pamundsohet aplikimi. Me ligjin e ri, i cili pritet të aprovohet në kuvend, përcaktohet mënyra se si do të raportohet vlera e pasurisë së palueqme si pas vlerës së tatimit në pronë. Si pas AKK-s, 4.765 është numri atyre që aktualisht janë të obliguar të deklarojnë pasurinë. Banka Kombëtare Tregtare ka qenë cak i grabitësve të armatosur mëngjesin e sotëm. Zëdhënësja e policisë së Kosovës në rajonin e Prishtinës Flora Ahmeti ka bërë të ditur për RTK-n se dyshohet se grabitja është kryer në kërcnimin e armëve nga 3 persona të dyshuar. Aktualisht po vazhdon ndërmarrja veprimeve të nevojshme policore me qëllim të ndriçimit të rastit, tha Ahmeti. Policia Kosovës ka një vit që ka mbetur pa uniforma të reja. Krejt kjo për shkak se bordi organi shqyrtues të prokurimit publik nuk është funksional. Për këtë situatë, ku edhe furnizimi me lek antiplumb është dashur të bëhet me urgjencë, qeveria jep versionin e saj të zgjidhjes. Ka një vit që zyrtarët policorë nuk janë furnizuar me uniforma të reja. E ka prej policëve që nuk kanë as mbatje adekuate për punë, ndërsa këmishat dhe gjaketat në shumë raste edhe i kanë riparuar. Madje zyrtarët policorë civil ka më shumë se 3 vjetë që nuk janë furnizuar me rroba civile. Neve kemi kërkesa që nga viti i kaluar për furnizim me uniforma të rregullta, është uniforma policore, është furnizim me uniform për njësitë speciale që është ajo TDU, furnizim me qizme, furnizim me këpucë,
furnizim me rroba civile, për shkak se ne kemi zyrtar policor që janë të uniformuar me pajisje policore, po që punojnë me rroba civile, kryesisht këta janë zyrtarët policor që punojnë hetime, në krime të randa. Zyrtarët policor kishin munges edhe te lekve antiplomb, por që funizimi emergent u realizua nga kontratat paraprake. Ka pas munges, ka mbet kërkesa, mirë po, janë furnizue, polis nuk i kemi pa antiplomba, janë furnizue me këtë farë të nderin paraprak që i kina pas. Këto kërkesa për furnizime janë adresuar me kohë nga menaxhmenti i policisë Kosovës, mirë po ato janë pezulluar për shkak të mos emërimit të bordit organit shqyrtues të prokurimit. Zyrtarët për informim nga qeveria e Kosovës kanë thënë se në mbledhjen e qeverisë të datës 9 mars është miratuar vendimi për t'i propozuar kuvendit kandidatët për kryetar dhe antar të bordit organit shqyrtues të prokurimit, por nuk kanë dhënë ndonjë afat kohor se kur do të përfundojnë procedurat administrative. Bordi i OSHP-s është jo funksional që nga marsi i vitit 2021. E me mungesën e uniformave të reja, pjesëtarët e policisë së Kosovës përballen tash e sa vjet. Në fakt të tillë pohoi edhe drejtori i përgjithshëm i policisë, Samedin Mehmeti, gjatë raportimit të tij para Komisionit Parlamentar për çështjet e sigurisë dhe mbrojtjes. Përveç kësaj, të lasheje për drejtuesin e këtij institucioni të sigurisë, problem del të jetë edhe numri gjithnjë në rritje atyre që po e braktisin punën në polici. Forcat e rendit po mbeten pa polic. Alarmin e jep vetë drejtori i policisë së Kosovës. Nuk i kam numrat e sakt, shifrat nuk mujmë jau dhonë tash, mujmë jau dërguë. Por edhe pa shifra, braktisja po vërehet. Vetë fakti që e kanë dhonë testin me shkrim, 127 veta nuk kanë ardhë test fizik, kjo të tregon që kemi një problem të natyrës caktume. Antarët e komisionit kritikuan testin që duhet i nënshtrohen ata që duan t'i bashkohen policisë. Për këtë, Mehmeti dha përgjigje. Nëse ndonjëra nga pyetjet që është bopi profesorëve mund me qenë e vështirë apo e lehtë, aty është pak problem për neve me vlerësu se na jemi policë, nuk mujmë me vlerësu një profesor. Por jo të gjithë antarët e komisionit u pajtuan me këtë shpjegim. Mirë po, unë ja u kompru deputetve që to disa pyetje, edhe mi prusat që to nuk e dija dhe një mizgjellë. Ju e na e këta ndërkomtarët e kajtë. Kreu i policisë u pyet edhe për arrestimin e 10 policëve, tha se kjo është punë e inspektoratit të policisë, ashtu siç është edhe trajtimi i rastit kur drejtues të policisë në veri shkuan në takim me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Edhe është në sonë i përzina i PK-s në atë çështje, mujon e mu bo i ndjekon penal për çfarë fune. Deputeti PDK-s Rashid Çalaj akuzoi drejtorin Mehmeti se i ka thënë kryeministrit Albin Kurti që është hera e parë që këmbë e njësi speciale të policisë ka shkuar në veri të Kosovës. E Mehmeti kundërshtoi duke thënë se asnjëherë nuk e ka thënë një gjë të tillë. Përndryshe, ky i fundit u shpreh se ka 5 vjet që policia nuk ka blerë uniforma të reja për njësinë speciale. Ramazani, një nga shtyllat e besimit islam në vete, ngërthen mëshirën dhe solidaritetin. Besimtarët për 30 ditë do të kenë mundësinë që përmes adhurimit dhe veprave humane të përfitojnë mirësit e krijuesit deri në devotshmëri. Kështu deklaroi myftiu i Kosovës Naim Tërnava me rastin e fillimit të Ramazanit. Ndjekim mesazhin e tij. Në këtë muaj të bekuar Ramazan, po hymë më të lehtësuar nga sfida e pandemisë COVID-19, e cila dita ditës për e humë forcën e saj, ndaj dhe lusë të madhin Zot që kjo të përfundoj sa më parë. Mirë po në këtë Ramazan, pat keqësisht po hymë atmosferë luftrash e konfliktesh në përbot, ka të cilat po e pësojnë qytetarët e pafajshëm, prandaj në këtë muaj të rahmetit, lutëm e përpaqe, qetësi, dashuri e mirë kuptim. Gjatë muajt Ramazan të bëjmë të mirën e mundshme, me ibadete, lutje, namaz, sadaka e solidaritet, që ta meritojmë dhe të na arrijë kënaqësia e Krijuesit.
Edhe presidenti Avios Osmani uron të gjithë besimtarët islam për këtë muaj të sakrificës dhe solidaritetit. Presidenti Republikës deklaron se ky muaj është mundësi e mirë për të menduar për të gjithë, për të ndarë diçka nga vetja, për të tjerët dhe për të shpërfaqur shpirtin solidar. Si gjdi edhe ruan këtë tradit populli ynë ndër shekuj. Vazhdojmë edicionin me informacionet të tjera, derisa Kosova ka një import shumë të theksuar të mallrave nga vendet e jashtme. Ka dhe disa kompani kosovare që po eksportojnë mallra për vendet e bashkimit evropian. Vetëm sot, 10 maun me ngjyra e fasada me vlerë 90.000 euro janë nisur drejt tregut francez. Po i ngarkojnë me fasadë ngjyrë. E sigur se ky kamion edhe 10 të tillë do të eksportohen me këto prodhime vendore në vendet e perëndimit. Destinacioni do të jetë kryeqyteti francez Parisi, e që vlera këtij eksporti kap shifrën e rreth 90.000 eurove. Së bashku me pronarin e kësaj kompanie prodhuese në Prishtinë, prezent ishte edhe ministrja e industrisë, ndërmarrësisë dhe tregtisë Rozeta Ajdari. Aty Ajdari njoftua për sukseset dhe punën që bëhet në këtë kompani, por se pati rastin të ndëgjoj edhe për problemet me të cilat ballafaqohen prodhuesit. Një prodhuesit i duhet patjetër rryma ujë kanalizimi. Tash ne infrastrukturën se kemi kërkon, ndërsa nuk e kemi të ndërtuar infrastrukturën aty ku duhet jetë e kemi probleme edhe me eksportue. Për këtë ministrja, Ajdari tha se ministria të cilën e udhëheq do të ofroj prodhuesve mbështetje në mënyrë që atyre t'ju lehtësohet puna. Ajo tha se situata post-pandemike ka bërë që shumë vende të perëndimit të kenë probleme me furnizim, për shkak si pasaj Kosova mund të jetë një potencial i fuqishëm i furnizimit me produkte të ndryshme. Kosova mund të jetë alternative për furnizimin me produkte që atyre ju duhen. Dhe synimi është që sa më shumë certifikojmë produktet tona, por edhe të rrisim kualitetin, sepse për të luajtur si lojtar në treg rajonal dhe në Evropë, ne vërtet duhet të plotësojmë standardet. Aktualisht, prodhuesit vendor përveç tregut evropian, kanë mundësi të eksportojmë produktet e tyre edhe në SBA, Japoni, Turqi me zero tarif përmes doganës. Është djegur një objekt biznesor në fshatin Vragoli të Fush Kosovës, objekti ishte fabrik për prodhimin e fasuletave, derisa nuk dihen shkaqet që shkaktuan zjarrin. Policia Kosovës njoftoi se përveç dëmeve materiale nuk raportohet për të lënduar. Ende nuk dihen shkaktarët e zjarrit i cili shkrumboi pothuajse gjithë objektin e një fabrike për prodhimin e fasuletave në Vragoli të Fush Kosovës. Nga policia e Kosovës të fanë për RTK-n se përveç dëmeve materiale nuk ka të lënduar. Rëth orës 12:15 është pranuar informata për një zjarë në një objekt në fshatin Vragoli në Fush Kosovë. Më njëherë në vendin e ngjarjes kanë dalë njësit policore të cilat kanë ftuar edhe zjarë fiksit. Bazuar në të dhënat fillestare, nuk raportohet për të lënduar përveç dëmeve materiale. Se nuk ka të lënduar e thonë edhe zjarë fiksit të cilët me të marë informatën shkuan në vendin e ngjarjes. Udhëheqësi i ekipit Behar Shala tha se zjarri ka qenë për masave të mëdha dhe nuk kishin mundësi të futeshin brenda objektit. Nuk guxojmë rrezikuar në njëjtë për dëmë materiale, kurse vetëm ajo është një flatë të madhe dhe nuk e dishim me çka të kemi të bëjmë. Ko pas kohë ka pas shpërthime, e kemi po që ka bombola të gazit, mrena që kemi mujtë me nxerë, kemi nxerë, çka kanë shpërthi, kanë shpërthi. Shala po ashtu ka ripërsëritur se numri i zjarr fiksve është mjaft i vogël, derisa shtoi se i gjithë ekipi i kryeqytetit të premtën kanë kontribuar në shuarjen e zjarrit të këtij objekti. Ndër shkollat e para shqipe në Prishtinë, Elena Gjika sot ka shënuar 77 vjetorin e themelimit. E veçanta e kësaj shkolle është se ofron mësim edhe në gjuhën turke, ndërsa objekti i ndërtuar 95 vjet më parë shtrihet në zonën historike të kryeqytetit. Nga kjo shkollë kanë dalë shumë gjenerata e personalitete të dalluara të vendit. Shkolla më e vjetër në kryeqytet, Elena Gjika, që është ndër të vetmet e cila ofron mësim edhe në gjuhën turke, sot ka shënuar 77 vjetorin e themelimit. Drejtori i shkollës Betim Sulejmani tha se rezultati më i mirë janë gjeneratat e suksesshme të nxënësve. Shkollë mësim në dy komunitete, shqip dhe turqisht. 93 punëtor, gjithsej personel, po ashtu 1530 nxënës tani i kemi.
Sot, në këtë shkollë ku jemi tani, gjindemi në një objekt i cili është i vjetër 95 vite. Eftuar në ceremoninë e përvjetorit të 77, ishte edhe drejtoresha e arsimit në Prishtinë, Besiana Musmurati, e cila përmendi emrat e nxënësve të suksesshëm të kësaj shkolle. Një ish nxënës juaj që sot na bën krenar gjithve, është edhe Qëndrim Gashi, nëse nuk gaboj, ambasadori, është një dëshmi shumë e mirë se ku është përcaktimi i nxënësve edhe ku është limiti. Ndërkohë, interesimi i nxënësve për të ndjekur mësimin në gjuhën turke është në rritje. Është në rritje, është në rritje, çdo herë është në rritje. E klasa e parë, për shembull, është 29 fëmijë kemi, e kemi 21 shtot. Për nder të përvjetorit, nxënësit kanë përgatitur ekspozite dhe program artistik, ndërsa drejtoria e shkollës kanë ndarë mirënjohje për mësimdhënësit. Rusia ka njoftuar se helikopteret ukrainas kanë sulmuar një depo të naftës në territorin rus, përderisa Ukraina njofton se forcat mbrojtëse kanë rimar pjesë të mëdha të territorit nga ushtria ruse. Moska zyrtare ka thënë se dy helikopter ukrainas kanë hyrë në territorin rus dhe kanë goditur një depo ushtarake të naftës në qytetin Belgorod, duke shtuar se ky sulm nuk do të pasqyron mirë në rrjedhën e negociatave. Ndërkohë, autoritetet në Ukrainë refuzuan të pohojnë apo mohojnë se helikopterët e tyre arritën të sulmojnë brenda territorit të Rusisë. Njëkohësisht, forcat armatosura të Ukrainës njoftuan se kanë rrimar pjesën më të madhe të territorit në disa pjesë të vendit, përfshirë edhe rrethinat e Kievit, dhe se në shumë rajone tjera ushtria ruse duket të jetë duke u tërhequr. Megjithatë, ukrainasit thonë se besojnë që Rusia tani do të përqendron sulmin në rajonin e Donbasit dhe shtojnë se i pret një betejë e madhe për shlirimin e territorit, i cili me vite kontrollohet prej forcave proruse. Gjithashtu ka njoftime për sulme të reja aerore dhe raketore kundër pjesëve të ndryshme të Ukrainës. Gjithashtu ka raporte për konvoje të civilëve të cilë kanë arritur të largohen nga Melitopoli dhe disa qytete tjera. Por situata e banorëve të qytetit të rrethuar Mariupol është ende kritike dhe prezidenti francez Emmanuel Macron edhe njëherë kërkoi krijimin e një korridori humanitar i cili do të lejonte largimin e mbi 100 mijë civilëve të ngecur në luftime në atë qytet. Të nderuar shikues, këto ishin informacionet e përgatitura. Ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim.